Kryetari i bashkisë Qazim Sejdini, shoqëruar nga deputeti Arben Kamami, kanë parë nga afër sistemin e ngrohjes në gjimnazin Konstantin Shpataraku në njësinë administrative Gjinar, një investim i CNVP-s në bashkëpunim me bashkinë Elbasanit. Sejdini vlerësoi punimet e kryera të cilat garantojnë jo vetëm ngrohjen, por edhe sigurinë nxënësve. Është hera parë që unë dal nga një periferi për të ndjek një shkollë të mesme jashtë qytetit dhe zgjodha Gjinarin për shumë arsye. Së pari herë për vetë historikun e shkollës, së dyti për faktin e dashamirësisë për arsimin në zonë e Shpatit në mënyrë të përhershme, së treti për të kriju kushtet e nevojshme dhe domosdoshme nxënësve për në shkollë dhe mësuesve për dhamësim. Unë do të falenderoj si në vend për investimin që ka bërë për njohjen, për ngrohjen e shkollës. Është nga ngrohjet më të sigurta që unë kam pa dhe edhe me atë që ne jemi duke instalu në shkollat të qytetit. Fakti që punon me një sër për dhime shtë drurit, ka dy garanci, garancinë e ngrohjes dhe garancinë e pasërtisë. Se ngroje më të mirë se sa nga druri nuk kemi ku jemi. Në tjetë gjë përpojmë qytet me peletin, tu informova dhe pash që nërofen 12 klasat, nërofen koridoret dhe ambjentin e shingrohet. Një kosisht pash voltajin që del nga kaldaja dhe detyra jonë si bashkia është që të mojmë furnizim me drunin dhe me materialet e drurit që të mos kemi probleme. Detyrimi i ujë është të mbani, të arruni fort, dhe në zonë se të reguan kujdes për të mirëmbajt radiatorët. Sepse në shumë shkolla në nëthë që problemi kryesorë nuk është më kaldaja, po është janë radiatorët. Ne jemi qyteti parë, ose bashkia parë, që përfundum para 10 vjetës, në rojën e shkollë e kopsheve me kaldaja. Kopshet e qerdet tona janë 100% ngrohen me pelet. Të gjithë shkollat që rikonstruktohen, njëkohësisht ngrohen me pelet. Edhe në disa shkolla të reja, të cilat Ministria e Arsimit i pat planifiku me ngrohe me naft, ne jemi duke i këthy me pelet. Për shumë arsye, edhe për sasin e pakët që argjon peleti, edhe për kalorazhin e lartë të sistemit ngrohjes, por edhe për garancit e shëndetit të fëmijëve. Investimi që fola me drejtuesit e firmës kap shifrën 15,000 euro, më thot, me gjithë instalimet, gjë që më bënd mu si kryetar bashkije të mendoj që dhe në ato shkollat të cilat ne nuk kemi mundësi të ndërhyjmë për rikonstruksionin total të shkollës, të ndërhyjmë në sistemin e ngrohjes. Drejtori i CNVP-s, Janaq Malaj, vuri në dukje sigurinë e sistemi duke cilësuar fat që shkolla Gjinarit ishte përfituese. Si pas zotit Malaj, sistemi punon me dru dhe nën produktet e ti si talashi dhe nuk shkakton asnjë ndotje. Ky projekt që ne zbatojmë në Gjinar është me financimet qeverisë suedeze. Projekti në fakt fokusohet kryesisht në mirë menaxhimin e pyjeve. Kjo që kemi ne quhet me biomas, që do thotë përdor gjithë materialin që del nga pyjet, nga bujqësia në kuptimin e këtyre krasitjeve për që bëhen nga pemët. Gjithë to mund të përdoren në këtë sistem, përfshirë dhe bërësitë e ullirit. Sistemi ngrohjes në gjimnazin e Gjinarit kushtoi 15,000 euro, ndërsa bashkia Elbasanit synon që të gjitha shkollat në qytet dhe fshat të pajisen me sistem ngrohje.